Sepse ideja jonë nuk ka qënë që të kishte një model shpikje Allah Shqiptarqe, nëse mund të flasim kështu, për votimin e shtetasve tanë jashtë vendit. Kemi pritur në Komisioni Reformës e të merte një vendim. Pritëm. Atere, bashkëpunua më së bërë, bëm një konferencë për drejtën e votës. Të nderuarit antarë të Komisionit të Reformës, të pojse nuk kërë në fajë. Vajtën në tavolinat dhe ullëm së bashku me ta kur u diskutua çështja në parime e reformës në hotel, në këtë hotel Sheratonin. Dhe atje, po fuesi nuk përmend fare drita. Pastaj kriz pas krize duke ndjekur historitë e krizave, derisa opozita u largua nga parlament. Dhe po thuaj se kjo krijoi një vonesë të jashtëzakonshme. Pastaj erdhi opozita tjetër, duke e parë që nuk po drejtoi situata, atëherë ne krijuam një grup të veçantë ndër institucional me përfaqësues nga të gjithë ministrit. Dhe ja kemi çuar Komisionit të Reformës që nga viti 2019 ja kemi depozituar Komisionit të Reformës. Kemi pritur që të merrnim dhe diskutonin, por si duket situata e negociatave me opozitën jashtë parlamentare që u kthyen në tavolinë e bisedimeve, sigurisht krijoi një situatë të rëndësishme të re, dhe un jam suport i marrëveshjes që u realizua nga ky këshill politik. Por në qoftë se ne kemi pasur një model, ta quajmë kështu, pak ndarës me zotin Gjiknuri, mos mendoni se u përçam, është thjesht detaje teknik, ka shumë rëndësi të vendosen detaje dispozitash ligjore për sa i përket votës së shtetasve jashtë vendit. Spari sepse nuk janë 10%, po janë gati gjysmë. Së dyti sepse është një votim i cili ndan në mënyrë strukturore votimin jashtë me votimin brenda vendit. Do ketë listë të veçantë për votimin brenda vendit, do ketë listë të veçantë për votimin jashtë vendit. Dhe sigurisht procedura teknike mund t'i lihen ashtu siç tha Gjiknuri Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por ka shumë rëndësi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të ketë dispozita ligjore mbi të cilat të funksionojë për të drejtën e votës së shtetasve jashtë vendit. Nuk mund t'i lihet thjesht duke thënë akt normativ Komisioni Qendror i Zgjedhjes, sepse çështja e të drejtës kushtetuese të votës së shtetasve tan jashtë vendit është shumë herë më rëndësishme për të mbetur në dorë të vendimarrjes së një komisioni qendror zgjedhjes. Nuk kanë drejtë ata të diskutojnë të drejtën e votës së shtetasve tan jashtë vendit,